Informacionet që po qarkullojnë se anëtarë të trupës shikuese në 4 apelit po thashin ose në qytet po vjen në person të kërcënuar ose edhe edhe prokuror, ka prokuror të kërcënuar? Prokurorët dhe gjyqtarët të SPAK-ut kanë pa diskutim për të trajtuar çështje shumë të vështira me personazhe shumë kompleks, qoftë krimi i organizuar, por qoftë edhe personazhe zyrtarë të nivelit lartë, të cilët ju e dini shumë mirë që janë në hetim. Dhe në këtë kuadër ka pasur indicie që ka pasur edhe kërcënime, ka pasur edhe presione. Ju e dini që shumica e prokurorëve, por edhe gjyqtarëve të posaçëm, kanë mbrojtje e cila sigurohet me ligj nga shteti, por secili prej tyre duke vazhduar detyrën dhe duke ushtruar funksionet ashtu siç e parashikon ligji. A ka ndonjë hetim në lidhje me këto kërcënime? Nuk është kompetencë e prokurorisë posaçme të bëjë hetimet e tilla, janë po edhe kështu që nuk kam ndonjë informacion. Faleminderit. Faleminderit.